Edhe gjyqi partizan i dënon me vdekje. Wow. Po, se ne e themi kështu, po e di që edhe balli kombëtar, po të shikosh rregulloren e ballit kombëtar, nga 21 a 22 masa, 18-19 për tyre janë gjithmonë me vdekje, edhe balli kombëtar 101 në rrugë. U largove nga vendroja, dënim me vdekje. Je në luftë. Një sekondë, një sekondë, më trego edhe një herë këtë se Tani, për vetëm një tani një qingje, kishin vjedhur qingin apo viça kishin vjedhur, gjyqi partizan i dënoi me vdekje. Por Enver Hoxha duhet të jepte si kudo, do thënë zbatimin e vendimit, fjalën e fundit. Edhe aty ku ishte, ishte Enver Hoxha, Dushan Mugosha, Mehmet Shehu, pra të gjithë drejtuesit. Edhe i shkon partizani dhe i thot që shoku komandant, kështu kështu vendimi u mor kështu, pra me vdekje. Edhe tani ju si thoni. Enver Hoxha sigurisht që kaloi në një moment po mendoj. Ndërkohë që i dhe Dushani thot, po, zbatohet vendimi pa dyshim thot, morali partizanit. Pse do pyesë? Dhe Enver Hoxha nuk flet, po i vë dorën në gjoks edhe e shtyn. Do thënë që mos fol, po, mos fol. Enveri ka shtyr Dushanin? Po, dhe Miladini tregon plot raste të tilla, kuptimin po ta Miladini do thënë i tregon profesor Kristo në fakt, në kujtimet e tij. Dhe Enver Hoxha pyet partizanin, po si mendon ti, i thot. Dhe partizani me sa duket qelloi pak i gojë, thot, po ne sot po them po krijojmë brigadën e parë dhe ta inaugurojmë me gjak partizani, thot. Ah. Mos të ekzekutohen, morën dënim tjetër ata, një masë tjetër disiplinore. Do të thënë, e kuptova. Nuk duhet të shikojmë dhe po të lexojmë po ashtu dhe profesor Kriston që ka ndjetur disa muaj në një bazë i fshehur gjatë vitit 42 me Miladin Popoviçin, e tregon në këtë marrëdhënie ku Miladini veti thotë që ne vërtet jemi këtu për të këshilluar, por i na vinë gjitha vendimet. A ju dëgjon? I thotë, a ju dëgjojnë? Komiteti Qendror, i thot Kristo Miladinit, herë na dëgjojnë, herë nuk na dëgjojnë. Pra, nuk duhet menduar, sepse edhe këtu vim në atë pikën që duhet ta shikojmë më me kujdes, e para për shkak të vërtetësisë historike, dhe e dyta, po nuk është më dhe nuk është ndonjë kënaqësi e madhe për që qofshin dhe komunisti shash shqiptarët t'i bësh si vegla dikujt tjetër. Sa ka vrarë? Kështu që jam i mendimit që sa interesa kishin që të dy, për sa i përket interesave jugosllave, po kaq mirë edhe Enver Hoxha diti me të dy të luaj dhe të marrë përfitimin e tij politik. Sa ka vrarë Dushan Mugosha? Sa shqiptar ka vrarë Dushan Mugosha? Tani unë nuk mund të them dot numër, por Dushan Mugosha ishte gjakatar, e ka treguar gjatë kohës, sepse Dushani kështu u bë ndarja, ishte i terrenit, Miladini ishte i letrave, pra ishte i intelektuali që Sa ka vrarë këta? Po nuk të them dot. Po flas një historian serioz tani, unë besoj po, shumë. Po se nuk jam marrë ndonjëherë të numëroj. Ajo dëshmia e Xhelal Saraveckës te Po ngel një dëshmi, por që po 70 sa thotë 70 Mugosha, të vrarë atje në kanal. Atë që them është që dhe më shumë po të kishte vrarë, prapë s'do kishte ngelur ndoshta i kënaqur, sepse i tillë ishte. Sadist, pra ishte i tillë. Madje, po të duash, përderisa jemi duke folur për ta të dy, është ata që ka gishtë në vrasjen e shokut dhe Miladin Popoviçit. Dushani? Po, e jëma e Miladinit po? Nuk e priti Dushanin në varrim. Nuk pranoi që Dushani merrte pjesë. Po kjo është një histori që na largon. Është e zbardhur vrasja e Miladin Popoviçit për ty? Për mua është e zbardhur, për mua është përdorur siç ndodh rëndom, dora një shqiptari për interesat jugosllave. Pra të shërbimit të shtetit jugosllav, OZNA nuk është për sepse nuk është për mos mbajtjen e fjalës lidhur jo, që jo madje për Kosovë. Përkundrazi e dokumentuar është që 3-4 javë para se të vritej, Miladin Popoviç në Beograd me Titon ka bërë një debat shumë të ashpër për sa i përket Kosovës dhe i ka thënë, unë po e perifrazoj tani, që u dhe fjalën shqiptarëve të Kosovës vetëvendosjen, tani mbaje fjalën. I ka thënë, jo i ka thënë Miladini po, Titos. Jo se i donte shqiptarët, se ne nga ashtu besonte si po, internacionalist që po, ishte, mendonte që çfarë i tha Tito? Po sigurisht që u debatua dhe në mënyrë të befasishme mbas 3 javësh vritet. Po Dushani si përfundoi? Dushani u bë, pra në këtë kohë nuk u bë zëvendësi Miladinit, zëvendësi Miladinit pra u bë ish ministri i brendshëm malazez, por Dushani qe zëvendësi i tij. Ama realisht Dushani ngeli në Kosovë gjithmonë violinën e parë, po e përdor në aspektin. Deri në cilin vit? Vdekje natyrale, do nuk ka pësuar gjë. Jo, s'ka pësuar gjë. Por për ta mbyllur këtë gjë se është e rëndësishme, vrasja e Miladin Popoviçit u shfrytëzua nga jugosllavët për të bërë terror në shqiptar dhe po të duash, ky terror ka të bëjë edhe me masakrën e Tivarit. Kështu që ngjarja i thua kështu të ti i thua kështu po prita prita dale frenoje prita. Si them? Se në ekran. Themi te mukja. Jo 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 prita tani, domethënë gjithë masakra e Tivarit është bërë si justifikim po ta them, quasi ngadalë ty se unë e di që ti e kap dhe e di, por për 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 dhe mund ta shndërrojmë po duash edhe me kolegë në debat, vrasja e Miladin Popoviçit është shfrytëzuar shfrytëzuar për terror ndaj popullsisë shqiptare të Kosovës deri në Tivar. Tani, pyetja ime është, pas këtyre dyve Vukmanoviç Tempo si funksiononte? I Largimi i të dyve këtyre ndodh në në gusht të ë ë.